Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në këtë hapësirë informative të televizionit kombëtar Klan News. Së pari, le të shohim titujt kryesor. Edi Rama i ftuar në emisionin Opinion nuk pranoi të komentojë arrestimin e Ilir Metës. Ai ritheksoi qëndrimin se kush ka gabuar duhet përballet me drejtsinë. Kryeministri tha se drejtësia është e pavarur për herë të parë në historinë e vendit. Bashkimi Evropian kërkoi dialog gjithëpërfshirës me opozitën në sallën e parlamentit. Në Tiranë u zhvillua një takim me organizatat e shoqërisë civile, thirrur nga kryetaria e kuvendit, u kërkua një nivel më i lartë kontrolli ndaj qeverisë. Ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri u pyet për më shumë se një orë në SPAK për ngjarjet e 21 janarit. Ai tha se u pyet si protestues, duke theksuar se u qëndron deklarimeve dhe se shpreson që ngjarja të zbardhet sa më parë. Nga sot furat e bukës dhe pasigjerit tarifohen me çmim të diferencuar dhe të rritur të energjisë. Nisur nga ky vendim, autoriteti konkurrencës thotë se po monitoron bizneset nëse do të ketë abuzime me rritjen e çmimit të bukës. Rëndohet bilanci tragjik i përmbytjeve katastrofike në Spanjë, numri i viktimave ka rritur në rreth 200, ndërsa vijojnë kërkimet për të zhdukurit. Alarmi i kuq vijon të jetë në fuqinë në Jugperëndim dhe lindje të vendit. Unë jam Lefton Beristeri, tani do t'ju njohëm në Ullësi me Lajme, do t'a nisim të edicion të orës 15 me intervistën e mbrëmshme të Kryeministrit Edi Rama në emisionin Opinion, ku ai nuk pranoi të komentoi arrestimin e Ilir Metës, por ritheksoi qëndrimin e tij se kush ka gabuar ka përgjegjësi personale dhe se do të përballet me drejtsinë pavarësisht peshës politike. Në përgjigje të akuzave të opozitës, Rama tha se drejtësia sot është e pavarur për herë të parë në historinë e shtetit shqiptar dhe kjo falë reformës të ndërmarrë nga Partia Socialiste që ai drejton. Kryeministri Edi Rama u rikthye në studion e emisionit Opinion të njëjtë në një intervistë përballë gazetarit Blendi Fevziu. Pavarësisht debatit të madh publik që shkaktoi, Rama ka refuzuar të komentojë arrestimin e ish-presidentit Ilir Meta. Arrestimi në paraqitje vet mund ndodhin vetëm nëse SPAK-u apo prokuroria i thret dhe pastaj i arreston. Policia nuk lajmëron kur arreston, kur asnjëherë, është në protokoll. Ndërkohë që pse ndodhi kështu në këtë rast dhe pse s'ndodhi ashtu në atë rast, juve vazhdoni, investigojeni ose komentojeni si doni. Unë nuk marr pjesë në këtë. Ju nuk e komentoni. Para. I pyetur edhe për mendimin që vijon të mbajnë arrest shtëpi e kryedemokratin Berisha, Rama i quajti hallexhin të drejtësisë. Ata mund të pretendojnë çfarë të dëshirojnë, janë drejtë në tyre të ngrenë pretendime se janë në hall shumë të madh me drejtsinë. Për ministrat dhe deputetët socialistë që ndodhen pas sekurave, tha se ky është një frut i drejtësisë së re që ai e ka mbështetur. Për këtë punë është bërë reforma drejtësi. Për këtë punë SPAK-u ka mbështetjen time absolute. Amerikanët kanë sjell Notz Rokun këtu, sepse këtë gjë e ka sjell Partia Socialiste e Shqipërisë. Po e kujtonë ambasadorin krye. Kur u pyet nëse i friksohet një përballje të tij me drejtsinë, Rama risolli një deklaratë 20 viteve më parë kur ishte kryetari i Bashkisë së Tiranës. Nuk ka bir nëne apo birë që birë tjetër që mua të më dalë për para dhe të më thotë që 100 darg e imja, për x-it, apo 100 darg e imja si taksa pagus gjëndet në xhepin tënd. Kjo është një histori qensh. Si që nga histori qensh? Leha qensh. Nëse SPAK-u do ju thrasë, do shkoni mua, Rama po? Po pse më shkoj? Pa tjetër. I pyetur për situatën e kriminalitetit, Rama mohon që ajo të jetë rënduar. Krimi në Shqipëri është më i tkurur dhe më i zbrapsur se kur ndonjëherë në historinë e këtij vendi. Kryeministri komentoi edhe akuzat për udhëtimet me charter apo biletat e ndeshjes së basketbollit në New York gjatë vizitës së javës së shkuar në Shtetet e Bashkuara. Ajo bilet as nuk blihet, as nuk shitet. Si kryeministër fluturoi me avionin e posaçëm. Në çdo rast që unë fluturoj me familjen për arsye private, unë marr bileta të Wizz Airit, marr bileta të Air Albanias, marr bileta si gjithë tjerët. Të moshuarve u premtoi një bonus më të madh në fund të vitit dhe rritje graduale të pensioneve. Bonusi që do jetë këtë vit, minimumi do jetë i njëjtë edhe në fund vitit tjetër. Dhe ndërkohë, po bëjmë edhe planin e rritjes graduale të pensioneve. Po rritje që do hapet thesi dhe do merrni 400 euro pension minimal nuk ekziston. Nuk ndodh, sepse bie shteti. I vendosur u shpreh edhe për antarësim në Bashkimin Evropian përpara dekadës.
Shqipëria ka të gjitha mundësit dhe ne do të bëjmë gati që të futet në bashkimin Europian për para 2030. Rama sqaroi edhe çështjen e krijimit të një entiteti sovran Bektashi duke deklaruar se për të vijojnë diskutimet. Nuk është një shtet në kuptimin që... Bashkimi Europian kërkoi dhe një herë dialog gjithëpërfshirës mes palëve në sallën e parlamentit, në një takim me organizata të shoqërisë civile thirrur nga kryetaria e kuvendit, ku morën pjesë dhe përfaqësues të trupit diplomatik, u fol ndërkaq dhe u kërkua gjithashtu për një kontroll më të lartë të qeverisë. Në takimin me organizatat e shoqërisë civile, kryeparlamentarja Elisa Spiropali tha se ndjej krenare për arritjet e progres raportit të publikuar nga Komisioni Evropian. Di ambasadori Gonzato na dorëzoi raportin e progresit për Shqipërinë për vitin 2024, i cili pas momentit historik të 15 tetorit, mbajtjes së konferencës së dytë ndërqeveritare Shqipëri-BE dhe çeljes së grup kapitullit themelorët ishte një tjetër lajm i mirë për ne. Rezultatet dhe arritjet, të cilat na bëjnë krenar, por dhe vërejtjet, kritikat, rekomandimet, të cilat duhet na bëjnë më të përgjegjshëm, më llogaridhënës para qytetarëve, janë një trase për rrugën e së nesërmes. Ambasadori i Bashkimit Evropian Silvio Gonzato theksoi nevojën për ndërtimin e dialogut gjithëpërfshirës dhe gjetjen e mënyrave nga ana e majorancës për rikthimin e opozitës në parlament. Më lejoni të shpreh dëshirën që ky takim të ndodhë në një parlament që funksionon normalisht. Dua të theksoj nevojën për të bërë gjithçka në përpjekje për të ndërtuar një dialog gjithëpërfshirës dhe për të gjetur mënyra për të sill opozitën në parlament sërish. E rëndësishme që mekanizmat konsultuese që ngrihen të jenë asnjëanse politikisht dhe institucionale. Kjo është e rëndësishme dhe një prej kushteve për antarësimin në Bashkimin Evropian. E ngarkuara me punë, ambasadës amerikane në Tiranë Nancy Van Horn theksoi mbështetjen për shoqërinë civile shqiptare. Të rinj shqiptar janë të angazhuar për mbrojtjen e të drejtave të njeriut dhe për luftën kundër korrupsionit. E shoh këtë tek të rinj që marrin pjesë në programet e ambasadës sonë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës e mbështet plotësisht shoqërinë civile në përpjekjet e saj për integrimin në Bashkimin Evropian dhe konsideron atë një partner thelbësor në këtë proces. Deputetja e Partisë Demokratike Jurida Tabaku në cilësinë edhe të kryetares së Këshillit Kombëtar të Integrimit deklaroi se progres raporti i Komisionit Evropian paraqet gjithashtu shqetësime që më herët i ka ngritur edhe Partia Demokratike. Tabaku kërkoi nga socialistët që të marrin parasysh kërkesat e opozitës. Kryetaria e Këshillit Kombëtar për Integrimin Evropian, njëkohësisht deputetja e Partisë Demokratike Jurida Tabaku, thosë se shqetësimet që kanë ngritur opozita për situatën në vend janë të pasqyruara edhe në progres raportin të dorëzuar nga Bashkimi Evropian për Shqipërinë. Një ditë pasi mori progres raportin nga ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzato, demokratia ka renditur të gjitha gjetjet e tij, që nga mos zbatimi vendimeve të gjykatës kushtetuese deri te ekonomia e vendit. Parlamenti i Shqipërisë ka dështuar për të zbatuar një reformë zgjedhore konform sugjerimeve të OSBE Odirit. Ky dështim ka ardhur si mungesë e vullnetit politik të qeverisë, mos respektimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese. Progres raporti tregon një shtet kapur nga interesat private. Korrupsioni është i përhapur dhe lidhja mes qeverisë vazhdojnë që të minojë zhvillim për sa i përket hapjes së tregut. Progres raporti njeh administratën publike si një nga fushat që ka pasur përkeqësim. Tabaku sqaroi dhe arsyen përse Komiteti Parlamentar i Stabilizimit Asociimit mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë nuk arriti të miratonte një rezolutë të përbashkët, ku opozita nuk votoi. 36 herë dhe unë kam këtu. Votoi kundër Partia Socialiste, 36 amendamente. Por ta dëgjojmë një opozitën, ka ndonjë gjë në shqetësim që ja blen? Se këto vetëm kërkojnë nga opozita, por kur vjen puna për të dhënë vetë kontributin, edhe një sinjal që procesi i integrimit të gjithëpërfshirës të nuk e japin. Për Tabakun, kauzat për të cilat proteston opozita ndihmojnë integrimin e vendit, ndërsa pati edhe një përgjigje për kryeparlamentaren Elisa Spiropali, e cila deklaroi në seancën e sejntes se majoranca është gati të ulet detyrues, por jo nëpërmjet dhunës. Zonja Spiropali duhet ta marrë këtë listën edhe të filloj ftesa konkrete fillon me një reflektim. Ta marrë këtë listën dhe të shoh kush janë problemet që ka parlamenti. Të mblidhet parlamenti dhe të votojë për vendimin e gjykatës kushtetuese, të cilën refuzuan ta zbatojnë. A e bën dot këtë opozita? Ne për këtë po protestojmë. Tabaku u zotua se opozita do të bëjë gjithçka ka në dorë për të avancuar procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian.
Ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri është pyetur nga prokurorët e Spakut për më shumë se një orë në lidhje me ngjarjet e 21 janarit. Ai tha se u qëndron deklarimeve të bëra më herët dhe shpreson që ngjarjet të zbardhen sa më parë. Për rreth 1 orë 20 minuta, Sajmir Tahiri është pyetur në Spak për protestën e 21 janarit, ku humbën jetën 4 persona. Pas dëshmisë, ish-ministri i Brendshëm deklaroi për media se kjo ngjarje duhet zbardhur. U pyeta për rolin që kanë pasur në datë 21 janar dhe për kallëzimin që kanë bërë në vitin 2015. Nuk kam qenë protestues, gjithë kemi qenë protestues, kështu që pjesa e tjera pastaj takojnë hetimit, kështu që ngjarja duhet zbardhur shpresoj shumë. Pas emërimit në postin e ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, akuzoi në prokurorinë e krimeve të rënda para arsin e Tilul Zimbasha për shpërdorim detyre më 21 janar. Gjatë kësa jave në SPAK u pyetën deputeti Gjemal Qefalia, ish drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit Hysni Burgaj dhe zëvëndës i ti Agron Kuliçaj. Tahiri u pyet nga gazetarët pas dëshmisë kësaj të premteje dhe për procesin e ti në gjukatën e lartë. Pres pa fajsin. E cimtej i kalzuar për fshehje pasurie, deputeti i Partisë Demokratike Luan Baçi u pyet për më shumë se një orë nga prokurorët e Spakut. Pas i dha dëshminë e tij, Baçi e cilësoi i kallëzim të re dhe tha se çështja më herët është pushuar. Jam si në një deklarusi për një kallëzim që e përsërit vit pas viti një patronazhist bravist dhe absolutisht asnjë gjë. Por pak e çuditshme është në fakt gatishmëria e SPAK-ut, e organizatës anti-opozit do ta quaja, për të thirrur çdo deputet apo eksponent të Partisë Demokratike dhe të opozitës për çdo lloj kallëzimi sado qesharak që është ai. Gjithsesi, unë përsëri ju përgjigja ftesës, bëra deklarimin, ka qenë një kallëzim dhe është pushuar si çështje. Është hetuar pasuria ime, fill dhe përpe, në të gjitha detajet pa asnjë lloj problemi. Unë hyj tek ata njerëzit që kam transparencë të plot të punëve të mia dhe të biznesit tim. 7 pedagog të Universitetit Elbasanit po ndiqen penalisht nga prokuroria pasi akuzohen se u kanë marrë para studentëve për t'i kaluar në provime. Në pranga ka rëndër kaq sekseri pronari një lokali aty pranë. 7 pedagog të Universitetit Aleksandër Gjufani në Elbasan janë ndaluar nga policia. Ata akuzohen për korrupsion, ndërsa gjykata ka vendosur masën detyrim paraqitje. Bëhet fjalë për pedagog në Fakultetin e Shkencave të Edukimit, të cilët akuzohen se kanë marrë para nga studentët. E me njëherë pas ndalimit nga uniformat blu, të 7 pedagogët janë pezulluar nga detyra. Sipas policisë është arrestuar edhe një person, i cili dyshohet se kishte rolin e sekserit. Bëhet fjalë për Gazmend Hodajn, i cili mësohet se ka një lokal pranë universitetit, ndërsa bënte lidhjen me studentëve e pedagogëve. Blut e Elbasanit zbarkua në Fakultetin e Shkencave të Edukimit, duke hyrë brenda institucionit e duke sekuestruar materiale të ndryshme që mund të shërbejnë si prova. Ndalimi i 7 pedagogëve u bë pas një hetimi disa mujor nga prokuroria e qytetit Elbasanit. Në raportin më të fundit të vrojtimit të biznesit dhe konsumatorit nga Banka e Shqipërisë, vërehet se treguesi i besimit në shërbime ka shënuar një rritje prej 4% gjatë muajit tetor. Ndërsa, sipas bankës, rënje gjatë këtij muaji shënuan treguesit për industrinë dhe sektorin e ndërtimit. Treguesi ndjesisë ekonomike shënoi rritje të lehtë me 0.4% në muajin tetor sipas raportit më të fundit të vrojtimit të biznesit dhe konsumatorit nga Banka e Shqipërisë. Ky tregues qëndron rreth 13 pikë mbi mesatarin historike referuar të dhënave zyrtare dhe ky përmirësim u ndikua kryesisht nga rritja e besimit në sektorin e shërbimeve. Një masë më të vogël ndikoi edhe rritja e besimit konsumator dhe e sektorit të tregtisë. Banka e Shqipërisë nënvizon se treguesi i besimit në shërbime shënoi rritje me 4% në tetor, duke përcaktuar rritjen e treguesit të përgjithshëm, ku niveli i tij aktualisht shëndron 19% mbi mesatarën historike. Rritja e treguesit të besimit në shërbime u përcaktua kryesisht nga balancat më pozitive lidhur me ecurinë aktuale të aktivitetit të tyre dhe nivelit aktual të kërkesës.
Një tjetër element i rëndësishëm i vrejtimit të biznesit dhe konsumatorit nga Banka e Shqipërisë është edhe treguesi besimit në tregti që regjistroi rritje të lehtë me 0.1% në muajin tetor, indikuar kryesisht nga vlerësime më të mira për ecurinë e biznesit aktual. Pritjet për çmimet në të ardhmen u vlerësuan me rritje nga bizneset e këtij sektori. Treguesi i besimit konsumator gjithashtu regjistroi rritje me 0.2% duke vjuar prirjen e letrit se të muajve të fundit. Ky nivel është 1.6% mbi mesatarin historike, thuhet në raportin e fundit të Bankës së Shqipërisë. Nga ana tjetër, treguesit e besimit në sektorin e industrisë dhe në atë të ndërtimit shënuan rënje në krahasim me një muaj më parë. Më konkretisht, treguesi i besimit të industrisë regjistroi rënje me 2.5% në muajin tetor, ndërsa treguesi i besimit në ndërtim u tkur me 3.3% edhe pse niveli i tij aktualisht qëndron 23% mbi mesatarin historike. Nga sot, furat e bukës dhe pasticerit do të tarifojnë me një çmim të diferencuar dhe të rritur të energjisë elektrike. Nisur nga ky vendim, Autoriteti Konkurrencës njoftoi se po mban në monitorim këto biznese për të parë nëse do të ketë ose jo abuzime me rritjen e çmimit të bukës. Pas rritjes së çmimit energjisë elektrike për furrat e bukës, që janë edhe pasticeria apo bar kafe, Autoriteti Konkurrencës ka nisur monitorimin e menjëhershëm të tregut që të mos rritet çmimi. Nëpërmjet një njoftimi bëhet e ditur se Autoriteti Konkurrencës vendos menjëherë nën monitorim çmimin e prodhimit dhe tregtimit të bukës pas hyrjes në fuqi të vendimit të entit rregullator të energjisë për faturimin e ri të çmimit energjisë për këto subjekte. Autoriteti Konkurrencës filloi monitorimin e menjëhershëm në terren për evidentimin e çdo sjellje abuzuese, nisur nga informacione mediatike në lidhur me njoftimin e furrave të bukës për rritjen e çmimit. Çmimet e reja të energjisë elektrike për furrat e bukës ndahen në tre fasha. Energjia faturohet me 7.6 lek për kilovator. Për subjektet që janë vetëm furra buke, për furrat e bukës dhe pasticerit, çmimi i energjisë është 9.5 lek, ndërsa për abonentët që janë furra buke, pasticeri dhe bar kafe, çmimi është 12 lek për kilovator. Për 70% e këtyre subjekteve janë kategorizuar te fasha e çmimit prej 9.5 lek për kilovator, pasi subjektet janë edhe furra buke dhe pasticeri. Autoriteti Konkurrencës u bën me dije ndërmarrjeve të prodhimit dhe tregtimit të bukës se shkelja e ligjit përbën kundravajtje administrative dhe sankcionohet me gjob në masën deri në 10% të xhiros së vitit financiar paraardhës të ndërmarrjeve të përfshira në marrëveshje të paligjshme. Lushnja ka një nga 5 qendrat e transferimit teknologjik bujqësor, ku mbjellja e produkteve të ndryshme bëhet përmes standardeve më moderne, duke ofruar prodhime cilësore. Për inspektim aty kanë qenë ministret Balluku dhe Denaj. Zëvendës kryeministri Belinda Balluku dhe ministri Anila Denaj panë nga afër prodhimet bujqësore në qendrën e transferimit teknologjik bujqësor në Lushnjë. Në këtë qendër aplikohet mbjellja me protokolle moderne e kulturave të ndryshme bujqësore. Si kjo qendër kemi 5 qendra në gjithë Shqipërinë. Janë qendra kombëtare të cilat krijojnë mundësinë e implementimit të inovacionit, metodave të reja për sektor të ndryshëm të zhvillimit ekonomik bujqësor. Kemi tokën dhe analizat e tokës ndodhin në fushkruj. Aty jemi duke menduar investimin në laborator bashkëkohor, në mënyrë që edhe koha e procesimit për analizat e tokës të bëhet sa më shpejt. Kemi Vlorën me pemët frutor dhe Korçën me pjesën e të imtave. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku u shpreh se mbështetja ndaj sektorit të bujqësisë dhe blegtorisë nuk do të ndalet. Sigurisht, qarku i fjerit është një nga qarqet më të rëndësishme për bujqësinë dhe ne e kemi një angazhim gjithë qeveria, pra jo vetëm Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, por të gjitha ministrit të cilat mund kontribuojnë në sektorin bujqësor janë të angazhuara sipas porosisë kryeministrit dhe sipas prioriteteve që ne kemi në programin tonë për Shqipërinë 2030. Ministria e Bujqësisë së bashku me Agjencinë e Inovacionit po shohin mundësinë e serave moderne të vitit 2030 duke i kthyer ato në infrastruktura moderne të prodhimit. Kujvara e Grunasit në parkun kombëtar të Thethit është cilësuar si vendi më romantik në Shqipëri. Kjo nga blogu i njohur i udhëtimeve Rov.me. Majet e maleve, lumente, kristalt dhe ujvarat e Shqipërisë janë ende të paeksploruara nga turistët, shkruan një artikull i publikuar në blogun e udhëtimeve Rov.me. Në veri të Shqipërisë, larg qytetërimit shtrihet fshati i Thethit, porta e parkut kombëtar të Thethit. Ky park kombëtar është pjesë përbërëse e parkut kombëtar të Alpeve të Shqipërisë. Unioni Ndërkombëtar për Ruajtjen e Natyrës e ka renditur parkun kombëtar të Thethit si park të kategorisë së dytë. Rajoni është identifikuar gjithashtu si një zonë e rëndësishme e shpendëve dhe e bimëve.
Zona ka të rrequr vëmendjen e shumë turistëve dhe vizitohet gjatë 12 muajve të vitit, fal bukurisë jashtëzakonshme të natyrës, duke përfshirë Alpes Shqiptare, Kanionin e Grunasit dhe Gjevahirin e Parkut, Ujvarën e Grunasit. Ujvarën artikulli e cilëson si vendin më romantik në Shqipëri. Kjo ujvar është shpallur monument natyre dhe është nën mbrojtjen e shtetit. Ajo ka një lartësi prej 30 metrash. Veçanta e saj është se i gjithë uji vjen ekskluzivisht nga bora. Artikulli rekomandon se koha më e mirë për të vizituar parkun kombëtar të Thethit është stina e butë midis pranverës dhe vjeshtës, përgatësisht nga marsi deri në nëntor. Rikualifikimi i vijës bregdetare Vlora Dhimori Kum, një orë ndryshe si lungomare 3 ka yrtashmë në një fazë të rëndësishme të zbatimit. Kryeministri Edi Rama teksa publikoi pamjet kantierit, njoftoi se ka nisur nga ana tjetër puna për lungomare 4. Rama thotë se lungomare 3 po merr formë nga tuneli ujë të ftohtë për tera dhimës, ndërkohë që punohet për projektin lungomare 4, ku edhe bregdeti Orikumit do të përfshihet në artën e transformuar të Vlorës së rilindur. Pjesë e rëndësishme e projektit është zjerimi plazheve përmes moleve të vendosura si infrastruktur për varka dhe përpushuesit, si dhe rikualifikimi disa prej ndërtesave aty në bashkëpunim me pronarët. Në Vlorë është zhvilluar një aksion i gjerë pastrimi, kjo pas përmbytjeve të 4 tetorit, si pas kryetarit bashkisë Ermal Dredha, kjo bëhet edhe për të ndërgjegjësuar qytetarët. Gati një muaj pas përmbytjeve në Vlorë ka nisur pastrimi i rrugëve. Aksioni nisi që herët mëngjesin e së premtes, ndërsa veç bashkisë së Vlorës u përfshin edhe bashkia e Durrësit, e Fierit, Selenicës e Himarës. Sipas kryetarit të bashkisë Ermal Dredha, aksioni ka qëllim edhe sensibilizimin e qytetarëve. Kjo më shumë për t'i dhënë edhe pak shtysë më të madhe. E kjo qoftë edhe për të ndërgjegjësuar gjithë komunitetin që është i punë që bëhet në mënyrë përbashkët, pra nuk në kryetë e vetme. Ne në fakt që nga momenti që është përmbytur Vlora, nga reshit e 4 oktorit, me gjithë se kemi reaguar në të kohë, klas në strukturat tona dhe mbështetje që patëm bashkë, bumë re që edhe pse qyteti po pastrohet për natë dhe gjatë gjithë kohës, prap ka një prezencë fluri dhe kjo dihet të shkaket të baltës të tijua nga reshjet e 4 tetorit. Si pasoj e reshjeve me intensitet që ranë në 4 tetor, në Vlorë pati përmbytje, pasi ujë vërshoi në rrugë shtëpi e banesa, duke shkaktuar edhe dëme të shumta. Liqeni Ohrit në mbrojtje nga UNESCO është tani rrezikuar nga ndotja e mjedisit. Ekspertët thonë se situata është përkeisuar për shkak të zhvillimit urban, por edhe turizmit masiv në dy brigje, atë shqiptare dhe maqedonase. Liqeni Ohrit është ndër më të vjetrit në Europë me një biodiversitet të larmishëm dhe habitat natyror me gati 200 specie. Ajo është një atraksion i rëndësishëm turistik dhe burim të ardhurash për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Megjithatë, Liqeni është në rrezik nga ndotja dhe zhvillimi urban. Në raportin e saj në fillim të këtij viti, UNESCO paralajmëroi për ndotjen dhe efektet e turizmit masiv. Indikacitë. Disa kërkime tregojnë se situata në Liqen po përkeqësohet në mënyrë të pakthyeshme, kryesisht për shkak të ujërave të zeza. Nga ana tjetër, turizmi, veçanërisht turizmi masiv, po ndikon negativisht. Zlatko Levkov, pedagog në Maqedoninë e Veriut, thotë se situata në Liqen po përkeqësohet duke dëmtuar specjet vendase. Vëzhgimi parësor është i dukshëm përmes transformimit të botës së gjallë, e cile ka një rëndësi të madhe. Kur një specie që më parë ishte e vogël në numër ose mungonte, bëhet e botshme në një liqen, shumohet duke dëmtuar habitatin natyror të specieve biologjikisht të rëndësishme. Sipas autoriteteve, nevojiten investime në sistemin e ujërave të zeza. Kapaciteti i sistemit të ujërave të zeza, i ndërtuar në vitet 1980, nuk është në gjendje të plotësoj kërkesat aktuale të rajonit, duke përfshirë liqenin e Ohrit dhe qytetin, pasi ai fillimisht ishte projektuar për një numër të caktuar njerëzish që i përshtatej atyre viteve. Duhet të gjenden zgjidhje më të përshtatshme për rehabilitimin e sistemit të ujërave të zeza, si dhe për ndërtimin e implianteve të reja të trajtimit, duke qenë se tashmë janë hartuar projekte paraprake në bashkëpunim me një kompani spanjolle. Megjithatë, shteti duhet tani të siguroj fonde për zbatimin e atyre projekteve paraprake.
Ambientalistët paralajmërojnë se lumenjtë që derdhen në liqenin e Ohrit janë gjithashtu një burim i vazhdueshëm ndotjeje. Ana e Maqedonisë së Veriut e liqenit e Ohrit u shpall një siti trashëgimisë botërore në vitin 1979. Fal vlerave unike natyrore dhe kulturore edhe pjesa shqiptare e liqenit ju bashkua listës së trashëgimisë botërore të UNESCO-s në vitin 2019. Përparojnë punimet për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar këtu në Tiranë, pamje nga kantieri janë shpërndarë dhe nga kryeministri Edi Rama, dhe teatri i ri kombëtar konsiderohet një vepër arkitekturore mbreslënëse e Tiranës së shekullit të 21. Teatri i ri është projektuar nga arkitekti më famëbotërore Bjerk Ingels dhe pritet të jetë një nga ndërtesat më të bukura të rajonit. Teatri ka një hapësirë prej 750 metra katror auditor me mbi 600 vende dhe balkon, gjithashtu do të ketë një skenë prej 630 metra katror me dy salla black box prej 200 metra katror secila. Ky teatr do të shërbej me kushtet më optimale aktorëve dhe spektatorëve dhe do të renditet në mesin e objekteve më të mira të të njëjtit lloji në Europë. Tiranës e shtohet një tjetër blok i rikualifikuar banimin e njësinë të re. Gjatë inspektimit, kryebashkiaku Veliaj vlersoi se po ecet me ritme të shpejta dhe tha se premtimi dhe në qytetarëve do të mbahet. Bashkia e Tiranës ka nisur punën për rikualifikimin e blokut të banimit në njësinë 3 që ndodhet ndërmjet rrugëve Marie Kraja, Kokonozët dhe Filip Shiroka. Gjatë inspektimit të punimeve, kryetari i bashkisë Erjon Veliaj tha se punimet po ecin me ritme të shpejta. E vetmi arsye ose vetmi justifikim pse ka nisur në këtë kohë ky projekt ka qenë UNAZA. Pra ajo që kemi bërë është kemi pritur që UNAZA të konturohet. Praktikisht do të jetë si një proces domino. Fillimisht mbaron UNAZA, le të themi shtratin e vet dhe infrastrukturën e ndërhyrjes të veta, pastaj ne rikthehemi lagjeve ku kalon UNAZA për të siguruar që urbanizimi ndihet në të gjitha nivelet. Kryebashkiaku tha se investimet në çdo lagje kanë reflektuar dhe rritjen e vlerës së pronës. Bëhet fjalë për të urbanizuar gjithë zonën mes Kokonozëve dhe rrugës Marie Kraja dhe të pesë le të themi damarët kryesor dhe kapilarët pastaj që futen në përlagje. Kështu që do bëjmë maksimumin duke pas parasysh që disa janë ndërtime le të themi struktura të larta formale, disa tjera kanë qenë informale, do thotë që nuk është ruajtur gjithmonë le të themi dia e rrugës, qëllimi nuk është që të bëjmë dëm, qëllimi është që të bëjmë mirë. Kjo do thotë që të kontrollojmë sa të mundemi rrugën që të ketë një trotuar, që të ketë disa bariera sigurie. Ky blok i transformuar do të ketë mjedise çlodhëse, lulishte, kënde lojrash për fëmijë dhe transformim të plotë të infrastrukturës rrugore. Muaj nëntor ka nisur me ditë me diell dhe kështu do të vijoj meteorologët parashikojnë se gjatë fundjavës temperaturat e ajrit do të ngjiten deri në 26 gradë Celsius, ndërsa mëngjeset dhe mbrëmjet do të jenë më të freskëta. Muaj nëntor ka nisur me diell dhe i ngrohtë. Sinoptikanët thonë se nuk priten rreshje në 10 ditëshin e parë të këtij muaji. Edhe fundjava parashikohet të jetë në bizotërimin e motit të qëndrueshëm, duke bërë që si ditën e shtunë, po ashtu edhe ditën e diellit. Të paktën deri në orët e mesditës, një pjesë e mirë e territorit shqiptar do të jetë në dominimin e intervaleve të gjata me diell, vetëm pas ditës dhe mbrëmjet janë ato të cilat do të sjellin her pas here kalime të shpeshta të vranësirave, vranësira të cilat më të fokusuara mbeten në gjysmën lindore të territorit shqiptar, por nuk do të krijojnë mundësira për sa i përket rreshjeve. Mëngjeset dhe darkat do të jenë të freskëta me temperatura tipike të muajit nëntor, por mesdita sjell rritje të tyre. Vlerat maksimale gjatë fundjavës pritet të arrijnë në 26 gradë Celsius. Gjatë mëngjeseve temperaturat e ajrit luhatet nga 9 deri në vlerat 12 apo 13 gradë Celsius, por ditën e diellit do të kemi rritje të temperaturave të ajrit duke bërë që maksimumet luhatet në vlerën 27 gradë Celsius në qytete si Elbasani apo Berati, kryeqytete Gjirokastra, Shkodra pritet të jenë në vlerën rreth 26 gradë Celsius. Sipas parashikimeve të meteorologëve, këto kushte moti pritet që të ketë gjithë pjesa e parë muajit nëntor. Ndërkohë në bregun tjetër të Mesdheut në Spanjë, autoritetet vijojnë të mbajnë në fuqi alarmin e kuq për shkak të motit të keq në jug dhe në lindje të vendit. Është rënduar gjithashtu bilanci i përmbytjeve. Numri i viktimave ka arritur në rreth 200.
Në qytetin Goleta të Spanjës, banorët që u goditën nga përmbytjet, të cilat morën përpara çdo gjë, rrëfejnë tmerrin. Shumë prej tyre thonë se nuk duan të jetojnë më aty. E gjithë kjo është shkatëruar, mbeturinat kanë arritur deri këtu dhe shihni guzhinën. Fatkesia më e madhe është që askush nuk na ndihmon. Një nga banorët, Antonio Molina, i përlotur, shprehet i zhgënjur me pushtetin vendor dhe ndihet i pafuqishëm për të nisur jetën sërish nga e para. Unë dhe gruaja ime nuk duam të jetojmë këtu, nuk e di se çfarë të bëjmë. Molina fajson autoritetet për lejimin e ndërtimit në vende të papërshtatshme. Numri i viktimave nga përmbytjet ka arritur në rreth 200, me ekipet e kërkim shpëtimit që ende po kërkojnë për të zhdukurit, në atë që mund të kthehet në fatkesinë më të madhe të Evropës në më shumë se 5 dekada. Para lajmërimet për mot të keq janë dhënë edhe në Brigjet Lindore dhe Jug Perëndimore të Spanjës. Ndërsa në ishullin e Tajvanit, tajfuni u ka marrë jetën të paktën 2 vetëve dhe ka shkaktuar plagosjen e të paktën 515 të tjerëve. Presidenti i vendit ka paralajmëruar banorët të bëjnë kujdes pasi do të ketë rreshje të dendura shiu edhe në ditët në vim. Operacionet e kërkim shpëtimit janë duke u zhvilluar në Tajvan pas tajfunit Kongrej, një nga tajfunet më të fuqishëm të regjistruar në dekada, i cili shkaktoi 2 viktima dhe plagosi më shumë se 515 të tjerë. Erat mbi 130 km në orë përfshin zonën metropolitane të Tajpej duke rrëzuar më shumë se 2000 pemë dhe duke dëmtuar sinjalistikën rrugore. Presidenti i Tajvanit, Lai Ching, parlajmëroi qytetarët të kenë kujdes, pasi moti i keq do të vijojë. Ne ende duhet të kujtojmë të gjithëve se tajfuni do të prekë të gjitha pjesët e vendit, veçanërisht banorët në Matsu dhe zonat malore, shkroi ai në faqen e tij në Facebook. Ndërprerjet e fluturimeve vazhduan me 58 fluturime ndërkombëtare të anulluara së bashku me 139 të brendshme, megjithse linja hekurudhore me shpejtësi të lartë veri jug rifilloi funksionimin normal. Rreshje të dendura shiu parashikohen në orët në vijim në qendër, por edhe në jug të vendit. Kjo java e fundit e fushat zgjedhore presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Michigani është një prej 7 shteteve që mund të përcaktojë fituesin e këtyre zgjedhjeve. Disa votues janë shprehur për agjencinë Reuters se i druen një rikthimi të mundshëm të ish-presidentit Donald Trump. Teksa kanë mbetur më pak si një javë nga zgjedhjet presidenciale në SBA, votuesit në Michigan shprehin përjetimet e tyre përpara 5 nëntorit. Mendoj se e frika ime me madhe në këto zgjedhje është se a do të jemi më të bashkuar dhe nuk më intereson se në cilën anë jeni ju, por ne të gjithë duhet të mblidhemi pa marrë parasysh se kush fiton. Disa të tjerë i druhen rikthimit të kandidatit republikan Donald Trump. Fakti që Trump mund të zgjidhet dhe gjithçka që ai përfaqëson është shqetësuese për mua. Harris fiton, për të qenë e sinqert. Michigan është një nga 7 shtetet që mund të përcaktoj rezultatin e zgjedhjeve së bashku me Pennsylvaninë, Wisconsin, Arizonën, Georgian, Nevadën dhe Karolinën e Veriut. Mbi 60 milion Amerikanë kanë hedhur votën e tyre ose kanë votuar me post, duke përfshirë edhe shtetin e Michiganit. Kandidati republikan Donald Trump ndërkaq vjen atë që analistët e konsiderojnë një strategji të çmendur me fyerje dhe kërcënime për rivalen e tij Kamala Harris. Gjithashtu ai akuzoi demokratët se duan që të manipulojnë zgjedhjet. Teksa kanë mbetur pak ditë nga zgjedhjet për shtëpinë e bardhë, kandidatja demokrate Kamala Harris dhe rivali i saj republikan Donald Trump kanë shtuar sulme ndaj njëri tjetrit. Në një bashkëbisedim me ish gazetarin e Fox News, Tucker Carlson, Trump përdori terma fyes si për Joe Biden, ashtu edhe për Kamala Harrisin. But this one lies so much, and she's a low IQ individual. Kandidati republikan për president u shpres se vetëm një manipulim i zgjedhjeve do ta pengonte atë nga fitoria e zgjedhjeve presidenciale. Mendoj se po udhëheqim shumë fort dhe të mos lëm hapësirë për manipulime, sepse ka shumë ashtrues. Nëse arrim ta bëjmë këtë, do të kemi një fitore të jashtëzakonshme. Mendoj një nga fitoret më të mëdha të gjitha kohërave. Trump ishte në Arizona, një nga 7 shtetet kyçe për presidencialet e 5 nëntorit, së bashku me Georgian, Karolinën e Veriut, Wisconsin, Pennsylvaninë dhe Michiganin.
Ushtria izraelite ka goditur sërish periferit jugore të Beirutit, ndërkaq Izraeli është vënë në gatishmëri të lartë nga rreziku i një tjetër sulmi raketor nga Irani. Beiruti u godit nga më shumë se 10 sulma ajrore izraelite ku u dëmtuan ndërtesa banimi. Izraeli kreu gjithashtu sulme në rajonin Baalbek në lindje të Libanit. Kryeministri Najib Mikati ka kritikuar zjerimin e sulmeve të Izraelit ndaj vendit të tij, duke thënë se kjo tregon refuzimin e Izraelit për një armë pushim pas më shumë se një muaj luftë. Kërcënimet e përsëritura të Izraelit ndaj popullatës për të evakuuar qytete dhe fshatrat e tëra dhe shënjestrimi i periferive jugore të Beirutit me sulme shkatruese janë të gjitha tregues që konfirmojnë refuzimin e Izraelit për një armë pushim, tha Mikati në një deklaratë. Të paktën 55 persona u vranë në sulmet izraelite në të gjithë Gazën në 24 orët e fundit. Dhjetra të tjerë humbën jetën në sulmet izraelite dhe në qytetin Deir el-Bala, në kampin Nusayriyat dhe qytetin Al-Zadea në rripin qendror të Gazës. Ndërkaq Izraeli është në gatishmëri të lartë nga rreziku i një tjetër sulmi nga Irani. Alarmi vjen pas paralajmërimit të nën komandantit të gardës revolucionare iraniane, Ali Fadavi, i cili tha se përgjigje kundër sulmit izraelit të 25 tetorit që vrau 4 ushtarë iranian do të jetë afërt, sipas të Irani nuk ka lënë ndonjë sulm pa përgjigje prej më shumë se 40 vitesh. CNN shkruan se ushtria izraelite pret që kundër përgjigje e Teheranit të ndodhë brenda pak ditësh para zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rreth 8000 trupa ushtarake të Korezë Veriut ndodhen pranë kufirit të Ukrainës gati për t'u bashkuar Rusisë në luftë. Ndërkaq SBA-ja ka paralajmëruar Moskën të mos bëjë një lëvizje të tillë të gabuar që do të zgjerojë konfliktin, ndërsa presidenti Volodymyr Zelensky ka kritikuar atë që ai e quaj ti zero përgjigje të aliatëve për dërgimin e trupave ushtarake verikoreane në Ukrainë. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë marrë informacione se rreth 8000 trupa të Koreas së Veriut tani më ndodhin në rajonin Kursk të Rusisë. Kështu ka deklaruar në Këshillin e Sigurimit ambasadori i SBA-s në Kombet të Bashkuara Robert Wood. Un kam një pyetje për kolegun tim rus. A pohon Rusia ende se nuk ka trupa të Koreas së Veriut? Paralajmëron Rusinë që të mos bëjë një lëvizje kaq të rrezikshme. Pjesëmarrja e trupave të Koreas së Veriut do të ishte një zgjerim alarmues i konfliktit. Moska as nuk e ka mohuar dhe as nuk ka konfirmuar drejt për drejt praninë e trupave të Koreas së Veriut. Korea e Veriut që atëherë ka mbrojtur idenë e vendosjes së trupave si në përputhje me ligjin ndërkombëtar. Gjithashtu edhe sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken paralajmëroi se trupat do të bëhen objektiva legjitime ushtarake nëse hyjnë në fushën e betejës. Informacioni më i fundit tregon se 8000 nga ato forcat të Koreas së Veriut janë dislokuar në rajonin e Kurskut. Ne presim që kjo të ndodhë në ditët në vijim. Një nga arsyet që Rusia i merr trupat nga Korea e Veriut tregon se ajo është e dëshpëruar dhe kjo është një shenjë dobësie. Nga ana tjetër, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky kritikoi atë që i quajti përgjigjen zero të aleatëve të tij ndaj vendosjes së trupave të Koreas së Veriut. Putini po kontrollon reagimin e perëndimit dhe unë besoj se pas gjithë këtyre reagimeve ai do të vendosë dhe do të rrisë kontingentin. Reagimi që është nga të tjerë dhe atje sot nuk është asgjë, është zero, tha Zelensky. Dislokimi i trupave të Koreas së Veriut në Rusi ka rritur shqetësimet për destabilizimin e mëtejm të rajonit Azipajsorit dhe luftës së Moskës kundër Ukrainës, dhe për këtë arsye sekretari i mbrojtjes së SBA-s Lloyd Austin tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të shpallin një ndihmë të re sigurie për Ukrainën në ditët në vijim. Ruben Amorim do të jetë trajneri i ri i Manchester United. Portugezi ka rënë dakord të qëndrojë deri në qershor të vitit 2027. Për flitje prej kohësh, ndërsa tashmë ka marrë dhe formë zyrtare, Ruben Amorim është i zgjedhur i Manchester United duke pasuar në këtë detyrë Erik Ten Hag. Ai do bashkohet me klubin anglez deri në qershor 2027 me një opsion për të rinovuar dhe me një tjetër sezon. 39-vjeçari do t'i bashkohet Manchester United të hënën në 11 nëntorit për të bërë kështu hapin e madh në karrierë. Sevilla pasur në ndërtimin e Sportingut të Lisbonës me 2 tituj kampion, madje duke kthyer titullin në portugez pas 19 vitesh. Për të bërë të mundur firmën me Amorim, Manchester United pagoi 11 milion euro në arkat e Sportingut, 1 milion për të cilave në formë bonusi për shkak të përshpejtimit të prishjes së kontratës. Debutimin në solin e Manchester United Amorim do ta bëj kundër Ipswich me 24 nëntor në kampionat, ndërsa për momentin skuadra po drejtohet nga Ruud van Nistelrooy.
Danimarkë është hedhur në qarkullim monedha e re me portretin e mbretit Frederiku i 10, i cili u ngjit zyrtarisht në fron gjatë janarit. Banka Qendrore e Danimarkës nxorri monedhat e saj të para me mbretin Frederiku i 10, i cili u ngjit në fron në janar pas largimit të nënës së tij, mbretëreshës Margaret e dytë. Moneda është e gdhendur me portretin e mbretit Frederiku i 10 në njërën anë dhe mbretëreshës Margaret në anën tjetër. Ato do të jenë në qarkullim nisur nga kjo e premte. Danimarka tradicionalisht prezanton moneda për të shënuar ngjarje të veçanta në familjen mbretërore, siç janë ditëlindjet ose martesat. Erën e fundit që një moned u ndor për nder të një monarku të ri ishte në vitin 1972, kur mbretëresha Margaret pasoi babain e saj. Një dukurje pazakon ka tërhequr vëmendjen e shkencëtarëve, ata arritën të vërojtojnë një yll i cili i ka mbijetuar një shpërthimi të ndodhur në univers në vitin 1181. Analizohet një shpërthim misterioz i ndodhur në univers në vitin 1181. Një supernova ndriçoi qiellin për rreth 6 muaj dhe më pas u zhduk. Çka mbeti nga ai shpërthim është një yll i rikthyer në jetë në formë të pazakonshme dhe me detaje të pavërojtuara deri më sot nga shkenca. Në bazë të konkluzioneve të grupit kërkimor nga Qendra e Astrofizikës Amerikane të Harvard e Smithsonian, është rindërtuar edhe imazhi i këtij ylli ose çka la pas shpërthimi i vitit 1181. Sipas autorëve, në publikimin e tyre në The Astrophysical Journal Letters, fillimisht ishte një yll i vogël dhe shumë kompakt dhe në raste të tilla pas shpërthimit shkatërrohet plotësisht. Por në këtë rast ka mbetur pas një pjesë e yllit fillestar, fenomen që konsiderohet atipik dhe me një asimetri të pazakont. Një event kozmik unik pra, që shekuj më parë edhe u vërojtua gjatë nga paraardhësit tan, por që ngrepi pyetje të reja mbi të cilat shkencëtarët janë fokusuar tashmë. Dhe ishte kjo gjithçka për këtë edicion. Mirë u takofshim.